Territori shqiptar për datën 24 mars 2026 do të karakterizohet nga kushte atmosferike të paqëndrueshme me alternime mes vranësirave dhe kthjellimeve si dhe reshje të dobëta shiu në disa zona. Paraditja do të jetë me vranësira në shumicën e territorit dhe reshje të dobëta shiu në zonat lindore dhe jugore. Pasditja vijon me mot të paqëndrueshëm dhe intervale me diell në disa zona. Temperatura minimale pritet të zbresë deri në dy gradë Celsius, ndërsa ajo maksimale do të arrijë deri në 18 gradë Celsius. Gjatë ditës priten rreth katër deri në gjashtë orë me diell. Era do të fryjë lehtë deri mesatare nga drejtimi perëndimor me shpejtësi dy deri në pesë metra për sekondë. Deti do të ketë dallgëzim të ulët rreth një deri në dy ballë. Indeksi ultraviolet për Tiranën pritet të jetë i ulët rreth tre. Sipas të dhënave astronomike, lindja e diellit në Tiranë do të jetë rreth orës 5:31 minuta, ndërsa perëndimi rreth orës 18:04 minuta. Temperaturat minimale dhe maksimale për disa qytete kryesore të Shqipërisë do të jenë si më poshtë. Shkodër, 9 deri në 17 gradë Celsius. Kukës, 5 deri në 13 gradë Celsius. Peshkopi, 5 deri në 11 gradë Celsius. Tiranë, 10 deri në 17 gradë Celsius. Durrës, 10 deri në 18 gradë Celsius. Kavajë, 8 deri në 16 gradë Celsius. Elbasan, 9 deri në 17 gradë Celsius. Berat, 8 deri në 17 gradë Celsius. Korçë, 2 deri në 10 gradë Celsius. Vlorë, 9 deri në 17 gradë Celsius. Gjirokastër, 6 deri në 15 gradë Celsius. Sarandë, 8 deri në 17 gradë Celsius.